këtë vit jam zgjedhur edhe Miss Kosova. Unë fillimisht nuk e kam ditë që kam zgjedhur Miss Kosova, as nuk e kam prit. Përderisa kritve ju kanë hapë çmimet, unë mbetë e fundit, edhe kom thonë në rregull, nuk ka çmim për mua. Shjetë edhe në video që ato momente unë nuk im shku me morë shmimin dhe isa më ka thirë për dytën herë me ditë sigur që jam une. Ju më thru shumë, dhe më thonë, i vështë si akum njës me kajtë, ka pas komente negative shumë edhe pozitive, po ato negative asë nuk i këqyre, asë nuk kom i këqyre kur prej fillimit ose prej shumë kune vogël, unë e kom ndosh shumë Adelina Ismailin. Unë jam Flutura Lojqi nga Peja, jam 18 vjeqare, mirë me modelizëm, edhe pesh këtë vit jam zgjedhur edhe Miss Kosova. Unë kom marrë pjesë edhe vitin e kaluar në garën Miss Kosova. Vitin e kaluar kom pas vendin e dytë për cilësia e parë Miss Kosovës. Këtë vit jam kënë dikon rreth 10 konkurente, unë kom zonë vendin e parë. Edhe kritë kjo orë dhe si dëshirë ma dhe prej moshës shumë të vogël, me qenë mis, edhe tash të jem baj qmimin Miss Kosova. Une fillimisht nuk e kom ditë që kom zgjedhur Miss Kosova, as nuk e kom prit. Përderisa kritve ju ka nep qmimet, unë mbetë e fundit, edhe kom thonë në rregull, nuk ka qmim për mu, edhe okej, okay, po vazhdoj, dhe më thonë edhe si vjetë edhe mu nuk hi. Edhe kur mu ka, kur e kam përmend që është edhe një qmim, edhe kom thonë, okej, okay, ishola jo mëne. Po, kur mu ka thonë Flutura Lojqi, unë jem gëzu shumë. Dhe më thonë, asë nuk e kumë ditë a e ka për një me, a është të buaj gare me mu, a e prezentu se edhe dhe që mbit. E shjetë edhe në video që ato momente unë nuk im shku me morë shmimin, dhe isa më ka thirë për dytën herë me ditë sigur që jam une. Mase e ku morë shmimin, kom pas shumë prej familjarve, për kritve, edhe prej gjithë drenasit që e kem bajt aty, kom pas shumë përkrahje. Po, ju më këzu shumë, dhe më thonë, i vështë si akum njës me kajtë, kur që ato momente e mora qmimin edhe ma epi dhe më thonë Miss Kosova që u konë vjatë Leila Kreziu që e përshëndes shumë. Na, pare se me fillu garem, kem pas vetëm prova dhe më thonë disa që e mbajt në qytetin të në TPS dhe disa e mbajt në Drenas, i kem pas dikun 10 herë kem shku më mbajt prova, 15 herë diku qashtu, po bas prova dhe më thonë natën finale edhe pak e mbajt edhe dhe një veç finale o artë. Me pas kurorë në shumë djenje mirë dhe më thonë ndjenjë pa përshkrushme edhe kurse pret diçka ndje shumë mirë. Prej vitit kalum, dhe më thonë, që kom pas një kunor tjetër, tash që kom kunor në matë ma dhe jam shumë ma e lumë dhe ma kërnore me vetëm edhe kom arrit shumë. Tash në garat në Turki që kanë më mbajt besoj në tëtor, kom më kohën përfaqësuese Kosovës, edhe kështu vitet të ardhshme, mendoj që kom më dal jashtë shtetet me vazhdu, me modelizëm ma shumë. Kriterët që du të mi përmbush për shambull, du të më konë interesit që e kitin ndaj misit, mundet më konë bukuria, edhe ajo është një prej tyne që është, gjatësia nuk ka edhe shumë, dhe më thonë, interes ose kriter që mundet më konë, se për gjatësi nuk është misi, është modelja, edhe këtu e në konë një ndër kriterat ma të kërkume që e në konë përmis. Prej fillimit, ose prej si e në konë e vogël, unë e kom ndosh shumë Adelina Ismailin, edhe ato e kam si idol që të në kohën e këqyri edhe mëj... Dhe më thonë, të në kohën unë jam Adelina, dhe okej, okay, vëqa Adelina, të në kohën dhe më thonë, vëqa ato e për cilë, modele, kritë kështë. Ka pas komente negative shumë, edhe pozitive, po ato negative asë nuk i këqyri, asë nuk kom i këqyri kur, dhe të dim për shambull, edhe pozitivet i falim dërëj shumë të unë që më kanë përkra. Po, për shambull, shumë e re, qështë e bumes, e kështu komentet pozitive në konë, ko ke shumë e bukur, e ke meritu, edhe qështë. Jo, nuk kam ndërhyrje estetike, të misi nuk është në kriter që mund është për shambull mos me bo ndërhyrje ose shumë, po jo më konë shumë të prume, po unë për veti nuk kam për momente ndërhyrje estetike. Qikave ju kisha thonë ndjek në andrë në juve, mos më ndalë një kërë, nuk do është mi morë komentit të njerëzve, edhe nëse dikur shtë atë jo si e për mes, ose jo si e për dishka, veç vazhdojni se ti je për gjithë shka që dënë.